Zonja Gjosha, ju falenderoj që pranuat këtë intervist për e një raport. Është vërtet kënaqësi që jemi këtu në zyrën tuaj. Do doja të pyesja më njëherë për procesin e integrimit. Si po shkon Shqipëria në qeshor? Doza optimiste, por si janë gjasat ta marrim statusin apo jo? Qeshori në fakt është bërë një fjalë shumë e madhe, jo vetëm për ministrin, po jam e bindur që për gjithë shqiptarët që e kanë dëgjuar kaq shumë. Dhe e lidhim procesin e integrimit me qershorin. Megjithatë, unë do të thoja që ky proces është tepër kompleks dhe me të vërtetë është një proces në krye të gjithë prioriteteve të qeverisë shqiptare, që nuk ka filluar në shtator me qeverinë e re, është një proces tepër i gjatë, filluar për Shqipërinë që nga viti 91. E megjithatë, ne tani jemi në një etapë të rëndësishme për sa i përket statusit të vendit kandidat. Dhe për këtë hap është punuar shumë, sidomos në kuadër të plotësimit të 5 prioriteteve, që në fakt nuk i shërbejnë vetëm statusit vendit kandidat, por dhe hapjes e negociatave dhe hapi tjetër që do të ndërmeret më vonë për Shqipërinë në procesin e integrimit, plotësimin e 5 prioriteteve, ku nënkuptohet fare qartë reforma në administratën publike, lufta që bëhet ndaj korrupsionit, dhe krimit organizuar, të drejtave të njerëzit, por dhe gjitha ana e reformës në drejtësi, procesi ligjor që kalon Shqipëria dhe përshtatja e legjislacionit, një nga pikat më kyçe në fakt të gjithë këtij procesi. Kuptohet që Shqipëria nuk është e vetme, institucionet shqiptare nuk janë të vetme, sepse janë një bashkëpunim të plot me Komisionin Evropian, i cili jep drejtnesh një udhërrëfyes për mënyrën e plotësimit të 5 prioriteteve dhe gjithë etapat dhe hapat që duhet të ndjek Shqipëria për të plotësuar ato. Dhe e gjithë kjo, patjetër që shoqërohet me procesin e monitorimit që vjen pikërisht edhe nga Progress Raporti, cilin ne po përgatisim për sa i përket qershorit, i cili dorëzohet Komisionit dhe më pas i pasqyrohet dhe vendeve anëtare, sepse janë këto vende anëtare që do të ndërmarin pra dhe fatin e Shqipërisë në dorë për sa i përket statusit të vendit kandidat. Dhe ne shpresojmë shumë që Shqipëria të vlerësohet në bazë të progresit që ka bërë, në bazë të gjithë teknikaliteteve të vendosura në këtë hapësirë të plotësimit pra dhe të progresit që ka bërë për 5 prioritetet dhe të mos ketë pra probleme apo të vendosen mbi fatin e Shqipërisë në anën politike të situatës për të krijuar shpeshherë. Në dhjetor ishin 5 shtete që ishin skeptike dhe nuk kurse e refuzuan, por e shtyn statusin, vendimin për statusin e Shqipërisë. Aktualisht nga informacionet që ju keni dhe pas atyre tureve që keni bërë pak javë më parë në disa shtete europiane, nga këto 5, sa janë ato shtete që vazhdojnë të kenë një lloj dyshimi, le të themi, për progresin e qeverisë shqiptare sidomos? Unë nuk do të ndaja 5 shtete nga pjesa tjetër e vendeve anëtare, sepse të gjithë vendet anëtare në dhjetor dakordcuan për progresin që ka bërë Shqipëria, por njëkohësisht dakordcuan dhe për nevojën që ato kishin për të parë qeverinë e re dhe vendosmërinë e kësaj qeverie për çuar përpara të gjitha reformat më të rëndësishme që duhet të ndërmarrë vendi. Për mua personalisht, por jam e bindur që dhe për publikun shqiptar, nuk duhet të jetë i një rëndësie të veçantë muaji apo data e vendosur nga vendet anëtare për procesin e integrimit. Thelbi i gjithë kësaj gjyje të madhe që është Shqipëria në Europë është vetë procesi dhe ndryshimi që ai do të sjellë në gjithë sistemin shqiptar, në ndërtimin e institucioneve dhe në demokratizimin e institucioneve shqiptare. Kjo është dhe gjithë thelbi i procesit, pra ajo pjesa më e rëndësishme që nuk kupton vetë procesi dhe nëse Shqipëria arrin të ndërmarrë ato reforma të rëndësishme siç janë për shembull reforma në drejtësi, që është një nga më kryesoret, më thelpsoret, pavarësisht se është afatgjatë, por që të hidhen të paktën ato hapat e para të kësaj reforme. Dhe kuptohet që kur unë flas për procesin, nuk është vetëm ndërtimi një drafti të kësaj reforme apo ndërmarrja e hapave, por dhe bashkëpunimi i gjerë politik që duhet të ketë qeveria bashkë me opozitën dhe me aktorët e tjerë kryesorë, siç janë shoqëria civile,
apo gjykatat, prokuroria, pra të gjithë institucionet së bashku, për të ndërmarrë këtë reformë dhe për të kryer një proces transparent, për të çuar përpara pra vendin në aspektin e drejtësisë. Kjo është vetëm një nga reformat që unë përmend, por kuptohet që janë disa, ajo administratës publike, ndërkohë që qeveria vazhdon të punojë fort dhe për reformën administrative territoriale, pra janë disa reforma në proces, dhe e rëndësishme është që këto reforma të kryhen me sukses. Datat nuk janë të rëndësishme, sepse kjo është diçka që do të ndodhë për Shqiprin. Shqipria është pjesë e Europës, jo vetëm në anë gjeografike, por edhe në kuadër të vlerave dhe të asaj që ka përfaqëson vetë vendi. Kështu që unë do të thoja që i gjithë procesi do të vijë me kohën. Rëndësishme është që ne të ndërtojmë një vend me vlera demokratike, ku të gjithë shqiptarët do të mbijnë krenar për vendin e tyre. Megjithatë, duhet të insistoj pak te kjo pyetje, sepse diferencën e bëjnë disa shtete, duhet theksuar në vendimarrje, siç janë shtete si Franca, Britania, Gjermania, që janë dhe shtete themeluese dhe kanë ndikimin më të madh në Unionin Evropian që nga themelimi i tij, por edhe në vazhdimsinë e këtij organizmi. Flitet që vetëm Franca është dyshuese në këto momente, ndërkohë që kemi vendim patjetër pozitiv nga Gjermania pas asaj vizite që të kryeministit Rama, por kemi edhe një lloj tërheqje edhe nga ato shtete të tjera që kanë qenë skeptike. A është e vërtetë që vetëm Franca po heziton në këto momente? Si mund ta përkufizojmë? Jo, absolutisht ja. Kjo është diçka që unë nuk mund ta pranoj, ashtu sikur sa nuk mund të pranoj edhe që Gjermania ka dhënë një vendim pozitiv për Shqipërinë, pasi jemi ende shumë herët progres raporti ende nuk është publikuar, sa po është përfunduar, është finalizuar nga Ministria e Integrimit, bashkëpunim plot me institucionet shqiptare, dhe nuk mund të themi që jemi tashmë të vendosur, apo se kemi marrë ndonjë informacion direkt nga vendet antare për sa i përket statusit të vendit kandidat. Këto vende do të marrin rast të parë raportin, do të studiojnë atë, dhe shpresoj që vendimi të merret në bazë të progres raportit dhe në bazë të gjithë progresit që ka bërë vendi në muajt e fundit. Kemi patur një deklaratë të zotit File, komisioneri për zgjerimin, mjaft optimiste për Shqipërinë. Besoni se edhe kjo do reflektohet edhe në progres raportin e ri? Patjetër që po. Progres raporti përmban si anën politike të vendit ashtu edhe procesin ekonomik, të zhvillimit ekonomik, të plotësimit të reformave, ka roadmapin që e quajmë ne, të detajuar për sa i përket plotësimit të 5 prioriteteve, ku Shqipëria me të vërtetë i është përmbajtur dhe atyre afateve të lëna, pra në këtë dokument kaq të rëndësishëm. Ne mund të quajmë që hapat që janë hedhur janë me të vërtetë tepër domethënës për sa i përket procesit të integrimit dhe shpresojmë që kjo energji pozitive të jetë deri në fund pra dhe edhe vendet anëtare të shohin po të njëjtën zhvillim që shohim dhe ne këtu nga afër brenda vendit. A besoni se klima politike, le të themi, deri diku edhe acaruar, sidomos edhe nga ato seanca parlamentare që duken dhe qartë që nuk është një frymë bashkëpunuese, le të themi, mes kampeve politike, mund të ndikojë negativisht në vendimin e vendeve anëtare në muajin qershor? Frima politike është shumë e rëndësishme, por nuk është e rëndësishme në atë çka duket apo në imazhin mediatik që jep. Është e rëndësishme kur ne vim tek reformat dhe tek procesi se si i ndërmerr Shqipëria këto reforma. Opozita është një aktor kyç i procesit, e ka qeverisur këtë proces për 8 vjet. Pa tjetër që e një mirë, dhe unë jam e bindur që kur të vim të disa vendimarje kryesore, së të mos në reformën e drejtësi, opozita do pranoj të jetë pjesë, dhe duhet të pranoj të jetë pjesë e kësaj reforme, sepse e di mirë dhe rëndësin që kanë këto reforma për procesin e integrimit, por edhe për zhvillimin e vetë vëndit brënda nesh. Nuk do të thoja se nëse opozita nuk pranon, Shqipëria nuk mund të marë statusin, apo nuk mund të vazhdojmë me hapjen e negociatave. Sepse e rëndësishme është që vendi të ketë një qeverisje të mirë, e rëndësishme është që reformat të ndërmeren, dhe të ndërmeren
në kuadër dhe në një bashkëpunim të gjerë, sepse nuk është vetëm opozita që duhet jetë pjesë e këtyre bisedimeve apo bashkëbisedimeve që duhet patur për reformat, janë shumë e shumë aktor të tjerë dhe shoqëria civile është një aktor kyç, e përmendur shpesh herë dhe në progres raportet që ka dërguar vet Komisioni Europian dhe vendet anëtare. Pra, janë disa pika kyçe të bashkëpunimit. Kuptohet që ajo çka qeveria ka në dorë është të mos rresht asnjëherë së ftuari opozitën për të qenë pjesë e çdo lloj vendimarrje të rëndësishme për vendin, por që ne nuk mund të vendosim për ta. Ajo çka ne kemi në dorë është të çojmë përpara dhe qeverisë. Edhe një pyetje të fundit, në mendimin tuaj, kush besoni se është sfida më e vështirë që ka Shqipëria në procesin e integrimit? Nuk po flas vetëm për çështjen e statusit, por në afat gjatë, le të themi, edhe në procesin e negociatave që pritet të hapet. Cili mendoni se mund të jetë sfida që mund të kemi realisht probleme? Procesi, një pikë thelbësore të saj ka ndryshimin e mentalitetit, që do të thotë ndërtimin e një shteti të fortë, me institucione të forta, me institucione të pavarura, ku qeveria duhet të mësoj të respektoj këto institucione, të respektoj të drejtat e tyre, të respektoj lirinë e tyre dhe pavarësin që ato duhet të kenë. Pra është ndërtimi i një shteti demokratik. Kjo është dhe sfida më e madhe, kjo është dhe rëndësia e vetë procesit, sepse prandaj dhe unë e lidh të rëndësi me faktin që nuk janë të rëndësishme datat, për janë të rëndësishme vetë transformimi që do ndërmarë Shqipëria në këtë proces. Dhe unë them që kjo është dhe lufta më madhe jona të ndryshojmë mentalitetin e të gjithë atyre personave që janë prej pjesë e procesit, por që ndërtojnë institucionet shqiptare. Meri dhe një pyetje natyrshëm, pas pak do kemi, pas ca ditësh do kemi dhe ditën e Europës. Mu zblojnë një detaj në lidhe me organizimin edhe për publikun. Më vjen mirë që ju e bëtë këtë pyetje, për arsye se Ministrisë Integrimit i intereson pak dhe publiciteti i kësaj dite ka ishtë rëndësishme, pa tjetër që do të kemi aktivitete. Dhe këtë radhë, ne nuk do të vim me aktivitet në kuadër konferencash, apo si që imi mësuar zakonisht mbajtjeve të fjalimeve të shumëta të politikanëve shqiptarë, por do tjetë një organizim cili do të ketë në përbërje të saj shumë pjesë nga rinia shqiptare të fëmive, ku do tjetë më shumë aktivitet informues me shfaqen e një dokumentari, që gjitha këto pra do tjenë në orare të ndryshme gjatë ditës, ku do të fillojmë nga ora 10 e mëngjesit deri në orën 9 të darkës, pra e gjithë dita do tjetë mbushur me aktivitete, do të kemi një ekspozit me foto nga procesi integrimit, gjithë datat më kryesore pra të vetë bashkimit Europian, por edhe të procesit që ka kaluar Shqipëria që nga vitit 91 dhe deri më sot, dhe unë them që kjo është një pjesë tepër interesante. Do të kemi lojra për fëmijë, por jo vetëm lojra në kuptimin e lojës apo të argëtimit, por duke lidhur argëtimin me informimin e procesit integrimit të Shqipërisë. Dhe gjatë gjithë ditës do të kemi të ftuar ambasador, të cilët do të paraqesin kulturat e tyre, të ndryshme të vendeve që ata përfaqësojnë. Do të kemi edhe ministra që do të vizitojnë standin tonë, ku gjithë cili për tyre mund të shprehi dhe angazhimin e tyre në procesin e integrimit. Dhe ministri, falenderoj për kohën tuaj, ishte kënaqësi. Falenderoj shumë.